Vdekja e 3-vjeçarit pas ndërhyrjes në klinikën dentare në Tiranë citi debate në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave, ku ishte thirrur në interpelancë drejtoresha e përgjithshme e akreditimit Pran Vera Fagu. Ishte deputeti socialist Erjon Braçi ishte ai që ngriti parë shqetësimin për mungesën e akreditimit të klinikave dentare apo dhe laboratorëve në mjekësi, duke theksuar se mungesa e standardeve po merret njerëzish. Edhe deputeti Partisë Demokratike Edmond Spau ngriti alarmin për mos certifikimin e këtyre klinikave, ndërsa kërkoi ndërhyrje me ligj për kontrollin e tyre. Na doli rasti i klinikave stomatologjike. Po këto duhet akreditohen që të keni standard apo jo? E po tashi njerëzit po vdesin. Të tjerët paguajnë, sa të tjerë vdesin e të marrin. Tani ka ardhur koha me u rregullu me ligj që kriteri nuk mund të jetë kështu vullnetare fakultative. Abuzimet në këto sektor janë të dukshme. Kushdo që ka 5 lek, fillon e hap klinika, duke mos garantuar cilësinë e shërbimit që pretendohet. Në këtë kontekst, unë mendoj që detyra është juaja, pasi jeni institucion ombrell, për të garantuar certifikimin e institucioneve private dhe shtetërore cilët i ofrojnë shërbime qytetarë, në mënyrë që këto sektor të vijnë në binarët e rregullit dhe ligjit dhe mos lihen pa kontroll. Në replik, drejtoresha e akreditimit Pran Vera Fago deklaroi se institucioni që drejton nuk ka fuqi obliguese ndaj kompanive private për të bërë akreditimin. Ne kemi detyrimin të kryejm akreditimin, por që të detyrojmë subjektet këtë nuk e rregullojmë dot në ligjin ton. Sepse janë këtu janë të përfshirë të gjithë sektorët e ekonomisë. Dakord, ligjet sektoriale, por ju duhet jeni iniciator të përgatitjes ligjeve sektoriale. Duhet ngrini shqetësimin qeveri që këto sektor ka nevojë për ligje specifike. Pak ditë më parë, ngjarja tragjike humbje së jetës së një 3-vjeçari pas ndërhyrjeve kirurgjikale në një klinik dentare në kryeqytet tronditi opinionin publik. Familjarët e tij kanë bërë direkt përgjegjës mjekun anestezist Roland Xhaxho, ndërsa policia e Tiranës dhe organi akuzës po hetojnë për zbardhjen e shkaqeve të vdekjes.